Jean Khalifa, man. Ride or die, remember? Don't change. Money's the motivation. Money's the conversation. The Fast and Furious, ku Sara dhe Shtata pritet të shfaqet së shpejti në ekranet tuaja. Filmi ka vazhduar xhirimet edhe pas vdekjes së njërit nga aktorët kryesor të tij, Paul Walker. Vin Diesel, miku i ngushtë i tij, ka shkruar një letër në të cilën ka shprehur shumë mal për vëllain e tij, ndërsa ky Fast and Furious i dedikohet atij dhe për këtë do të jetë më i veçantë. Por si do duket filmi pa Paul Walker? Ai duket sikur mungon në këtë seri, por në fakt nuk mungon në të vërtetë, sepse vëllai i tij ka zënë vendin. Ngjashmëria që Paul ka me të vëllain bën të mundur të duket sikur po luan vet Paul Walker dhe të përshtatet mjaft mirë me rolin i cili është ngarkuar. Këtë gjë e ka komentuar edhe Vin Diesel në letrën e tij. Ka qenë një kohë kur ne nuk mendonim se do të vazhdonim më tutje këtë film. Por forca që na vë ti nga larg dhe bashkëpunimi perfekt i vëllait tënd na bën që ne të vazhdojmë duke krijuar një Fast and Furious special i cili të dedikohet vetëm ty. Familja jon tani është e madhe dhe e fortë, por ku nuk mund të jetë e njëjta pa Paulin. Dhe në përfundim, Vin falenderon të gjithë ata që e kanë ndjekur filmin duke i ftuar që të ndjekin edhe serinë e radhës. Ndërsa edhe aktorja 35 vjeçare postoi në internet një foto së bashku me Vin Diesel, protagonistin tjetër të filmit me mbishkrimin: "Kjo është për ty, Paul. Shpresoj të ndihesh krenar me ne." Në foto Vin është i ulur në timon, ndërsa Rodriguez është në ulsen e parë të pasagjerës, në atë që duket si makinë garazhe e përdorur edhe në xhirimet e serisë së 7 të filmit që Paul Walker la përgjysmë. Dude, I almost had you.